Mi mbërëvat të ndërruar shikoj sa 2 CNN të njihemi me kushtet e modër për 24 orë në vijmë të cilat do t'jenë me diel dhe temperatura mjaft të larta. Do t'kemi më të kthjell gjatë gjithë ditës së nesme, vranësira vetëm të leta dhe kalimtare, ndërsa është termometri që shënon një tjetër rritje, si në orët e mëngjesit, ashtu edhe në mezi, duke bërë që vlera më e ulët dhe më e lartë në rang territori të luhatet nga 16 deri në 37 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë mesatare në det me drejtim verior dhe veri perëndimor gjatë gjithë ditës së nesme. Konkretisht për pjesën e parë të ditës do të kemi kthjellimet mbi zotrojnë pjesën më të madhe të territorit shqiptar, ndërkohë vranësira të leta dhe kalimtare do të kemi kryesisht në zonat lindore dhe më së shumti në vejlindje të vendit. Përsa i përket temperaturave të mëngjesit, kemi një rritje me të paktën 1 grad, gjithë vlera minimale në 16 grad Celsius në zonat e thella malore, ndërsa në shtrihen perëndimore, termometri mëngjesit të nesër luhatet nga 20 në brendësi të territorit deri në 23 grad Celsius në vijën bregdetare. Në orët e mesditës dhe gjatë pasdites kemi shtim të vranësirëve kryesisht në zonat juglindore, ndërkohë në lindje dhe në qendër vranësira do të jenë më të pakta. Vija bregdetare dhe gjatë pjesës së dytë të ditës do të mbetet me diell. Përsa i përket vlerave të mesditës, kemi një rritje me rreth 1 grad të vlerave termike, ngjitet maksimumi mbi 33 gradë Celsius në zonat malore në verilindje të territorit shqiptar, ndërkohë në shtrihen perëndimore termometri luhatet nga 33-34 në vijën bregdetare deri mbi 37 gradë Celsius në disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë, cilat do të jenë kushtet e motit për 3 ditët në vijmë. Futemi në kushtet e motit të nxehtë, mot stabil, kryesisht kthjellime, vranësira të lehta dhe kalimtare dhe është termometri ai që do të pësojë ndryshime nga dita në ditë, një rritje të lehtë graduale nga dita e mërkurë deri ditën e premte duke kulmuar mesditën e së premtes me 40 apo 41 gradë Celsius. Të hedhim një vështrim në gatishullin e Ballkanit, cila do të jenë kushtet e motit për 24 orë në vijmë dhe në fakt kthjellimet e vranësira kalimtare në Malinezi, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut gjatë gjithë ditës së nesër. Vranësira shfaqen të pakta dhe të izoluar kryesisht në zonat malore në veri të Malit të Zi, sikundër në Kosovë kryesisht në veri të saj edhe në Maqedoninë e Veriut, vranësira do të jenë të lehta dhe kalimtare. Për sa i përket vlerave termike, kemi një rritje me 1-2 gradë të vlerave termike në mëngjesin mezi, duke bërë që Malizi gjatë ditës së nesërme të shënojë vlera termike nga 12 vlera më e ulët deri 34 apo 35 maksimumi i mesditës së nesërme, ndërsa Kosova pritet të shënojë nga 14 vlera më e ulët deri në 30 gradë Celsius maksimumi në Kosovë. Maqedonia e Veriut në orët e parë të ditës do shënojë një vlerë minimale prej 15 gradësh, ndërkohë kemi një maksimum 33 gradë Celsius. Të edhim një vështrim dhe në kontinentin evropian, cila do të jenë ato zona në kontinent ku moti do të jetë i kthjellët dhe i nxehtë dhe ku do të jetë aktiviteti atmosferik më i përqendruar. Kemi një sui mjaft të fuqishëm ciklonar në Atlantikun e Veriut. Rrjedhimisht presim ishuj britanik me vranësira të dendura dhe her pas here gjatë ditës do të ketë rreshje me intensitet mesatar dhe her pas here të lartë, po ashtu në brigjet të veri perëndimore të kontinentit, edhe pjesa më e madhe e Gjermanisë do të jetë her pas here me fuqizim të vranësirave, rrebeshava të shkurtra sikundër edhe një pjesë e zonës së Alpeve. Megjithatë, pjesa më e madhe e kontinentit evropian paraqitet në kushtet e motit stabil, diell, vranësira të lehta dhe kalimtare, mot i nxehtë. E gjithë Europa Jugore paraqitet me mot stabil, cila do të jenë vlera termike në kontinentin evropian për 24 orë në vijmë. Kemi një rënje të ndjeshme të vlerave termike pikërisht në zonat me rreshje, ishull britanik dhe Europa veri perëndimore dhe një pjesë e qendrës ku zbret maksimumi në 25-26 gradë Celsius. Kemi një rritje të ndjeshme të vlerave termike në Europën Jugore. Gatishulli Iberik 40 apo 41 gradë Celsius pritet të shënojë mesditën e nesërme, një temperaturë mbi 34 gradë Celsius në pjesën më të madhe të Francës, po ashtu në zonën e Alpeve do të kemi 33-35 gradë Celsius, vlera këto termike mjaft të larta, 38 gradë Celsius ngjitet maksimumi për Italinë, ndërkohë në gatishullin e Ballkanit përfshirë dhe territorin shqiptar termometri mesditës së nesërme do të ngjitet deri në 37 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për 24 orë në vijmë. Bashkë mirëpafshim.